prezantoi ideja Federatës, besoj në detaje dëgjua ditën që prezantoi zoti Mediu. Po, e kam dëgjuar dhe kam lexuar me vëmendje tekstin që është publikuar në media. Mendoj është një ide shumë e mirë, duhet ishte bërë dhe më përpara, ndoshta përpara zgjedhjeve të 14 majit, që opozitat kishte dalë bashkuar. Shoh që bashkimi i të djathtës është gjithmonë ai që e ka nxjerrë të djathtën fituese, mendoj që ky është momenti që duhet bërë, duhet marrë kjo iniciativë tani. Dhe të paktën në tekstin që unë lexova, më vjen mirë që shoh edhe shumë elementë të sigurisë kombëtare të përfshira në të. Edhe të sigurisë Ballkanit në të njëjtën kohë, sepse jemi në një situatë shumë të brishtë aktualisht, por gjithsesi kjo i përket aktorëve politik të cilët do të jenë pjesë e kësaj federate dhe këtij koalicioni në një farë mënyrë. Hapa janë bërë që përpar për një koalicion të këtij lloji, por natyrisht për arsye që tashmë dihen situatës aktuale të Partisë Demokratike dhe ndarjes që ajo ka pasur, kjo ka qenë pak sa problematike ndoshta përpara dhe kjo ndoshta ka qenë arsye pse s'është bërë përpara 14 majit. Megjithatë tani që kemi një bashkim të deputetëve të Partisë Demokratike në parlament, se konstatova që po flisit në të kaluarën, me sa duket konsideroni që PD-ja sot është e bashkuar dhe ndoshta edhe fryma e bashkëpunimit do që është kryefjalë ose vullneti. Jo, unë mendoj që fryma e bashkëpunimit me aleatët si zoti Mediu, që janë aleatë të njohur të djathtë, është ka qenë gjithmonë aty dhe mendoj që Partia Demokratike e Aleancën me Partinë Republikane e ka pasur gjithmonë shumë të rëndësishme pjesë të saj. Kështu që jam e sigurt që kjo do të rezonoj shumë mirë edhe tek qytetarët shqiptar. Dhe Partia Demokratike, ashtu që ka thënë dhe zoti Berisha para një javë, po unë mund të shpreh dhe mendimin tim, duhet jetë gatshme që natyrisht hyjë në një koalicion të tillë, në një federat të tillë. Federatë djathtë më tingëllon dhe më bukur, nuk diskutohet, edhe për faktin sepse ne tashmë kemi një kushtetutë të vlerave konservatore, vlerave djathta, dhe si Parti Demokratike, kështu që për këtë arsye mendoj që i jep një impuls edhe më pozitiv gjithë procesit. Kështu që mendoj që kriteret që janë vendosur ishin kritere shumë të drejta dhe të pranueshme. Të pranueshme dhe shkojnë në linjë edhe me atë përgjigje që ka dhënë zoti. Do të diskutojmë në detaje pas pak.